Emigrantët që jetojnë në Itali do të jenë pjesë fitore së Partisë Demokratike në zgjedhjet e 23 qershorit. Konfirmimi ka ardhur gjatë një takimi të deputetit të qarkut të Shkodrës Gjokul Dedaj me emigrantët në rajonin e Pistojës në Itali. Me një herë shme ka qenë përgjigja kryetarit të opozitës që sa herë kryeministri shqiptar merr nisma të cilat janë me rëndësi të jashtëzakonshme, përgjigja është jo. Partia Demokratike do të krijojë të gjitha lehtësitë që gjithë emigrantët që kanë dëshirë të vinë të shprehin vullnetin e tyre politik nëpërmjet votës t'i kenë të garantuar lëvizjen në drejtim shqiptar. Një ndër themeluesit e Partisë Demokratike në vitet 90 Eduard Selami ka qenë pjesë e këtij takimi me emigrantët në Itali. Por ka disa gjëra të cilat kohët të rret për një detyrë dhe më të rëndësishme akoma. Dhe këto janë obligimet që ne kemi ndaj Shqipërisë, obligimet që ne kemi për progresin e saj. Dhe 23 qershori është një ditë e tillë dhe kjo është arsye që me shumë kënaqësi kam pranuar të trashtohet edhe një herë në flamurin e Partisë Demokratike për të ndihmuar Shqipërinë dhe progresin, krah për krah me zonën Sali Berisha. Deputeti Uldeda gjatë këtij takimi elektoral me emigrantët mori mbështetjen e qindra pjesëmarrësve. Në këtë mënyrë, ishte qëruar nga drejtues vendor të komunave të zonës së Nën Shkodrës, me së cilave Gjon Marku, kryetari i bashkisë së Vau të Dejës, Bledar Çetina, kryetari i këshillit të komunës Velipoj, Zef Hila, kryetari i komunës Bushat, Arben Gjuraj, kryetari i komunës Dajç e të tjerë. Ato garantuan mbështetjen e tyre për fiturin e Partisë Demokratike në 23 qershor.